Kur i kemi propozuar masat, i kemi propozuar bashkë me faturën financiare. Zotri. Dhe ti i ke refuzuar. Sot po thjen masa të njëjta, ato që ke refuzuar, madje pa faturë financiare. Opozita ka dhënë alarmin se masat e ndërmarra nga qeveria për të krijuar lehtësira fiskale në disa sektorë të ekonomisë, po cënojnë stabilitetin financiar dhe do të ndikojnë në rritjen e borxhit publik. Ky shqetësim erdhi pasi një ditë pas heqjes së tatimit për paga deri në 30.000 lekë. Qeveria solli në kuvend për miratim draftin për heqjen e TVSH-s, për plerat kimik, pesticidet, plasmasin për sera e të tjerë. Nisëm kjo e cila ka një efekt për 1.3 miliard lekësh në buxhet. Synimi bazë i tyre është ulja e barrës tatimore nëpërmjet dhënies dhe lënies në dispozicion të më shumë cash për bizneset, për të investuar. Ministria e Financave është duke analizuar tërsinë e këtyre efekteve dhe reformat e privatizimit dhe elementeve të tjerë do të shërbejnë pikërisht për të mbuluar atë deficit që mund të krijohet nga aplikimi këtyre reformave. Këti kombesosh efektet në buxhet të përjashtimeve apo të heqjes së një grupi të taksave, parimisht, profesionalisht, do të kishe një rritje më të lartë të rritjes ekonomike. Në kushtet kur rritja ekonomike është më vogël se që ju e keni parashikuar, atëherë gjithë risku shkon në rritje deficitit dhe borxhit. Opozita e miratoi këtë projekt ligj duke e konsideruar atë si një nisëm të sajën. Ne do ta miratojmë propozimin që ju sillni sot sepse propozimi është propozimi jon. Madje do të vim rishtas në parlament me duke risjell dhe njëherë propozimin ton për uljen e TVSH-s energjisë elektrike për familjarët nga 20% në 6%. Komisioni Ekonomisë miratoi edhe kalimin e pronësisë së ndërtimit të hidrocentralit të Devollit nga kompania austriake EVN tek ajo norvegjeze Statkraft. Kushdo ka të drejtë të shesi aksione, ai që merr të gjithë përgjegjësitë dhe detyrimet që ka pasur ortaku i tij. Shqetësimi që ka të bëjë pikërisht me fakt që kemi një kompani të shpallur fituese me kritere unike të revizionuara në kontratë në më parë. Kjo kompani lëshon përgjegjësinë e saj nga kontrata koncesionare tek një tjetër që është paraqitur, ka tërhequr letra, nuk është paraqitur në tender dhe pastaj është bërë bashkëortak me të. Nga mbi 200 kontrata koncesionare në energjetik të lidhura nga qeveria në vitin 2007 në vazhdim, më pak se 10 prej tyre po realizohen në terren, çka për ekspertët dëshmon një praktikë jo efikase.